Përshëndetje gjithë, unë tash do të tërkoj për dy kojina shumë shpejt që janë duke renditur në Bitmart. Njëri prej tyre është Solerodi, kjo është domethënë krojen e majt këtu. Kjo është ngritja gjatë gjithë kohës, tani për tani domethënë sot nuk është keq që kemi goxha poshtë në atë aspektin, për shkak që Bitmart ende nuk e ka rendit, edhe ende nuk e ka dhënë një dot caktuar për renditjen. Atëhere është mundësia e mirë dëmon që të blehet tani. Do ishte më mirë dëmon të blehet edhe me poshtë, flas të paktën 24 orë që të ketë një rrëmje, për momentin është vetëm 5.44% në ngritje brenda një dite, sidoqoftë nëse shkojmë gjatë gjithë kohës domethënë e gjejmë dikon tek 592.66% ngritje, po flasim gjatë gjithë kohës. Tani a është mirë të blehet tani? Po, është mirë. Edhe siç ju kam treguar më parë, në momentin që ju e shihni që coini ka dhënë një dot caktuar, po flas tek Twitter, po flas në website-in e exchange-it të Bitmart, atëherë mos e pritni që të renditet, edhe mund ta shisni të një ditë para. Në ngritje po flas. Është mundësia e mirë se këtu janë me coins, po thon vërtetën, ka një ngritje jashtëzakonisht shumë të madhe. Po flas ato vetëm 24 orë ka ngritje të madhe. Pse? Sepse në momentin që Twitter e jep një datë caktuar që do të renditet, atëherë fillojnë edhe blerjet. Brenda, domethënë në falni Twitter ju po Bitmart. Atëherë fillojnë edhe blerjet domon direkt në Bitmart, që e bën një token apo një coin që të ketë ngritje të madhe. Unë vetëm desha domon të sqaroj këtë, të ju tregoj, pozita e saj është kësaj, po kjo është gjatë gjithë kohës prej momentit domon që është ka hyrë në CoinMarketCap. Po ka qenë një ulje jashtëzakonisht të madhe. Coinin e dytë që do t'ja jepe unë, domethënë në kanalin tim në YouTube do uploadoj, ai dine që është në moment në pikën e mirë të blerjes, edhe të investimit, edhe prej asoj keni mundësi pastaj të keni fitime të mira. Unë ju kësha preferu dëmon ta bleni, ta shisni, mos ta mboni për kohë gjatë fare. Nuk ka nevojë ta mboni për kohë gjatë, vetëm merrni fitimin edhe domethënë depërtoni direkt në coinin tjetër dytën që ndoja pas kësaj video. Për momentin ju falenderoj shumë edhe ndëgjojmë video të tjera.